Zaho, mbush 6 vjeç, Linda publikon foton festive me Ramën dhe Vogëlushin. Një ditë feste për familjen e kryeministrit Edi Rama, pasi djali i tij dhe Linda Rama mbushi 6 vjeç. Vogëlushi Zaho, po rritet dhe prindërit i kanë organizuar një festë në këtë ditë të shënuar. Ka qenë mami Linda ajo që ka ndarë një fotografi festive familjare ku shihet me Ramën dhe Vogëlushin me tullumbacet e datëlindjes. Lumturia e 6 Zaho, shkruan Linda. Më herët ishte vajza e Lindës Rea Gjillari ajo që uroi vllain e vogël me fjalët: "Ti je shpirti, shpirti të universit dhe emri yt është dashuri, Zaho." Ndërkohë, deri më tani kryeministri nuk ka bërë një urim për Vogëlushin, teksa më herët nuk e kurseu një të tillë për ish futbollistin e kombëtare si gjitarë.